Po e bre vallahi tanat i kum menu veç qta jo. Ani dejt ja ma baj ka punë. Ti bac kështu evlija je a? Që po ja lexon fytyrat e njerëzve. Jo bacit jo çfarë evlija. Ja po krejt valla. Ama Gëzimën e splitoj. Ta kujtoj apet. A të tha jo a? Jo s'më tha valla. Dhëndër, ti je kam bë mu fajtor, pse unë e mbroj çikën tem, a? Jo. Ama ty po doket që po e mbron, a këto je tu e lon keq. Po valla e bre bab, me kqyr kështu mirë e mirë, e hollë e hollë me tjerë shumë shumë shumë, Aja po ka thonë. E ti për qëto je mërzit a? Florian, tash këto, as një fjalë çka ke fol atje nuk guxon me qitë. A u kry? U kry, komandant. Nëse nuk ndryshon, domethënë paskna gabu që kom fol me to. A që kthehet me naj ndryshim, domethënë ja paska vlejt. Po i Rusa, nashta, amo nashta po don me punu. E more Rus, more Rus. Nona Hajri deshti me gjetë nuse. E nusja po të shtin me kqyr me gjetë punë. Qështu kurrë s'kom njën. S'po të thom që po pengon. Amo tu të njoft ty, unë e di që ti hasret i pret fjalët edhe problemet. E, a po menon që ka ndru? Edhe nuk e di. Po, për vete e ka krejt tybe. Po ky vetëm ka thonë bre një herë. Ore, e pa për një me ke farë milionja, pas qef me bo hajgore me mu. Po menojnë se shoqa rri me një ven. Ja, bocit, ja. Me një ven nuk rri. E ti një me? A meno veç? Po bre vallaj boll kum menu. Jam lodh, jam këput. Kurr ma shumë menu s'kam. Po bënu gru që ja thot të vërtetën pa e poshtru edhe pa e përul. Si badetja? Po. E Klea? Jo bre po s'po di. A ka diçka që muna me t'nimu? Edhe për Rustën nëse don, munesh me fol shlirë me mu. Unë veç e vol me mot Rustën, a ka pos për hajgore a për nime. Që e ka pos për hajgore, le të nal hajgoret. E mos paça ba hajgore atë? E mos paçe bo ti hajgore djali i mirë, nesër si zdritet në 5 sabahit, del te dera vit marr e shkojna në punë. Në 5?